Tash, që nga viti 2024, faktikisht diagnoza e sklerozës multiple është lehtësuar në kuptimin kriteret janë zbutur dhe në shumicën e rasteve vetëm prania e simptomave trupore dhe shenjave trupore neurologjike plus rezonanca magnetike është e mjaftueshme për të diagnostikuar sklerozën multiple, pra edhe kjo metodë minimalisht invazive si që është punksioni lumbal, ndoshta në të ardhmen faktikisht nuk do t'jetë e nevojshme për të realizu. Po ashtu janë futur edhe disa teste në të gjakut të cilat mund të mostrohen, pra të merret gjaku dhe nga gjaku të bëhen disa teste të cilat ende nuk janë fut, mund të themi, në përdorimin praktik tonin. Kështu që ndoshta do t'jetë panevojshëm realizimi i funksionit lumbal në të ardhmen. Për shembull, nëse mund të na pyes ndonjë prej pacientëve, a mund të bëj fillimisht analizat e gjakut që të kemi një orientim që mos shpohem me langun e fundshpinës? Përgjigjja e prerë është jo. Jo. S'kemi analizë gjakut të cilët momentalisht na identifikon në drejtim të sklerozës multiple, edhe ato të reja të cilat propozohen për të fut në praktik mund të realizohen me pagesë, sigurisht do të jenë të kushtueshme, por nuk e kanë ende atë validitetin. Do thotë përderisa një analizë e langut trunor-shpinor ka 30 vite që e bëjmë dhe tani më në 90% të rasteve të sklerozës multiple dihet që është specifike për sklerozën multiple, analizat e tjera ka nevojë që të perfeksionohen ose të validohen me kalimin e kohës në mënyrë që të jetë diçka që ne do ta përdorim në gjak. Prandaj pa humbur kohë, ekzaminimi neurologjik, takimi me neurologun, rezonanca magnetike dhe plus minus funksioni lumbal sipas rastit janë rruga që na çon në diagnostikimin e sklerozës multiple.